të pranishme në sheshin Macedonia, për feste në ndërimi të motmotave dhe të zbavite në sheshrim të ujes të muzikës kroate Petar Grasho dhe Daniela Martinovish. Ndërsa nga estrada muzikore e vendit në festim dhe të marim pjesë kanktarët Elena Risteska, Rebeka, Kristina Arnaudova, Arben Shachiri, Suzana Spasovska, Sonja Tarqulovska dhe Goce Arnaudov. Qyteti Shkupi tradicionalisht organizohen pritin e vititri, ndërsa këtë vitë së bashku me organizatorët si performimin e ujeve të mëdha muzikore për të mundësuar qëtëtarve një aheng sa I ftojmë qytetarët e Shkupit të vinë në sheshin Maqedonia dhe së bashku të presin vitin e ri 2011, tha kryetari i Shkupit Koce Trajnovski. Qyteti i Shkupit, Te Mobaj dhe shoqata gjermane Maqedonase e Lidhjes Ekonomike para paraemrojnë aktivitete të shumta para festës së vitit të ri. Në kuadër të festimeve, programi i zbavitës, që do të fillojnë më 25 dhjetor, do të organizohet bazari i vitit të ri dhe zbavitje për fëmijë. Në nën shtëpiza prej druri ku të shqiten prodhimet autentike të kulturës gjermane. Projekti i festimit të vitit të ri do të mbërtet nga shoqata Ambasada e Gjermanisë dhe kompania energetike EVN. Edhe si vjet festimi i vitit të ri në sheshin e Shkupit do të kalojë pa prezencën e këngëtarëve shqiptar. Vitin e kaluar këngëtari Vlado Janovski me ironi këndoi një këngë shqipe me përcjellën e motmotave.